Apo i përshnet shqiptarët e Michiganit? Se janë të të prit. Mi i përshnet. Janë njerëz të mirë. Janë njerëz të mirë. Janë të të prit, bro, se tha mu thuj qa po thot për shqiptarët e Michiganit, njani tash. Ju faleminderit. Dhe. Ju uroj jetë e shëndet. Ju uroj jetë e shëndet. Si që dihet, Shkodra është e pazëvendësueshme në humor. Ka humorin më të hollë n'botë. Një të shkurt, pa është si din vetëm Shkodra mi prodhon, se ka djalin n'brryl. Pse hidroliku rrin mërzitshëm? Se ka djalin n'brryl. Se punon me brrylën. I vëlli e. Por pa marrë sheqerin. A ku ka sheqer në Amerikë? O Denis, a ka sheqer në Amerikë, thot Neqo ja. Michigan, Michigan. Michigan. Tot Michigan janë të pojtë. Sheqer, dhe.